Suela, se të duket kjo këmtare? Është ndër më të mirat, majsa ti e ke ndjekur, majsa e kupton, majsa e ndjek futbolin. Mendon se është ndër më të mirat? Mund të thuaj që ky ishte tetori i mirë të viteve të fundit. Kujtem të atë të 2016-ës kur u kualifikuam në Europianë dhe ky tani, kjo këmtare me të vërtet që i ka ngritur zemrat peshte të tifozëve dhe u ka ngritur shumë edhe pretendimet, por tashmë edhe vetë skuadrat e huaja, pra rivalet tan dhe nga ajo që lexohet nëpër media e kanë kuptuar të gjë dhe thonë që duhet marrë vërtet seriozisht, sepse nuk është Shqipëria ajo që mendohej se mund ta kalojmë kollaj, mund të mundet kollaj Shqipëria e dobët. Përkundrazi, po tregon që është në nivelet më të larta dhe gjithçka po e fiton me merit. Çekia dje tregoi se meritonte. Prap duke cituar mediat e huaja, një gazetar çek shkruante se Çekia dje luajti sikur s'kishte ngrënë mëngjes. Pra, si thua, të gjitha u bën, edhe kombëtarja shumë e përkrahur nga tifozët, sepse ata janë të bekuar që euforia ishte pa para. Bështetja asnjëherë nuk e ka munguar. Po, por ishte. Pastaj po sigurisht që kjo bështetja justifikohet dhe bën një gol dhe bën një gol, patjetër pastaj që tifozët marrin edhe më shumë zjarr. Pra situatë shumë bën të gjitha, por patjetër që është nga më të mira për mendimin tim.